Dhënia me koncensione e portit të Durrësit do të jetë një prej vendimeve të para që qeveria e majt do të anulloj, sapo të vijë në pushtet. Në emër të Partisë Socialiste, deputetja Ermonela Fela i ka deklaruar se qeveria e Nike në 19 gusht ka dhënë me koncension portin e Durrësit në kundërshtim me interesin publik dhe duke mos respektuar vullnetin e popullit që u shpreh përmes votës në 23 qershor. Ky vendim do të jetë një prej atyre vendimeve që do të zhbëhet nga qeveria qysh në mbledhjet e para të saj. Por në të njëjtën kohë, dëshirojmë t'i bëjmë thirrje dhe organit të prokurorisë për të nisur çështjen dhe për të filluar hetimet për grabitje të pronës publike. Sipas Felajt, mungesa e transparencës, por edhe periudha kur Agjencia e Prokurimit Publik zhvilloi tenderin nga 20 qershori deri në 19 gusht, tregon se ky tender është një procedurë pastër elektorale e cila është e papranueshme për Partinë Socialiste.